Shkon vëllazër, ky libër Ibn Qayyimit, El Fawaid, është mundemi me thënë se është një shembull i qartë se si është metodologjia e Ahlus Sunnetit edhe xhamatit, mënyrën se si na duhet me e reformu veten tonë, edhe me i gdhen shpirtat tona dhe zemrat tona. Shkon vëllazër, është u formu një imazh i kes lidhur me selefit, edhe pasues e brezave të parë të Islamit. Pra në moment që dëgjohet ky term mesin e njerëzve, metodologjia selefite, domethënë, çka selefit shumë. Çka i shkon mendja dikujt që nuk ka një vëllezër më herët për këtë, ose nuk ka dije lidhur me metodologjinë e selefit apo selefive. Çka i shkon mendja? Thet le se ata janë njerëz që merren vetë çka i shajnë njerëzit, i ofendojnë njerëzit, merren çka me kundërshtime. Ai ka thënë kështu, domethënë ky ja kthejnë domethënë çka replikojnë, i bajnë ato që quhen rudute, merren me tema të thata, domethënë çka me tema boshe. Kështu është formuar domethënë çka një lloj kështu imazhi në mesin e muslimanëve sot. Që selefit merren vesh me këto gjëra. Mos ka me kundërshtime, merren me polemika, merren me debate, merren domethënë me gjëra teorike, ndërsa sa i përket avancimit shpirtëror, përparimit domethënë çka shpirtëror dhe pastrimit zemrën, thonë këta kanë ngec në këtë aspekt. Edhe mendojnë se menhexhi selefi vëllezër çka nuk ta garanton këto. Metodologjia e Ahlus Sunnetit dhe xhamatit nuk e ka këtë veçori. E padyshim vëllezër që ky është gabim i madh. Me mendu kësaj. Pa hyrë ata se këtij imazhi të keq vëllezër padyshim që ja kanë bërë hizmetin disa, që domthonë musliman përgjithësi me paskin mendim domthonë mirë, po na po sqarojnë vëllezër se si është domthonë ashtu metodologjia sa. E padyshim vëllezër që metodologjia selefite vëllezër, metodologjia e Ahlus Sunnetit edhe xhamatit, e cila qëndron mbi tekstet fetare, mbi Kur'an, Sunet, edhe mbi fjalët e sahabëve, tabiinëve edhe tabiinëve, nuk ka mundësi vëllezër një metodologji e tillë me anashkalu anën e zemrës ose anën shpirtërore. Është e pamundshme vëllezër. Është e pamundshme. Nuk ka mundësi me kanë e tillë që është e zbrast nga në aspektin e ubudiyes në nshtrimin ndaj Allahut subhanahu wa taala përmes zemrës edhe veprave madhështore të zemrës. Siç janë frika prej Allahut subhanahu wa taala, mbështetja në Allahun subhanahu wa taala, shpresa në Allahun subhanahu wa taala, çka sinqeriteti. Adhurime të tjera vëllezër që patjetër duhet me i pas muslimani çka në zemrën e vet. Në çdo gjendje, në çdo kohë. E pashtu vëllezër çka me pas metodologjia selefite vëllezër, na mëson që me pas zemrën të pastër nga smundjet dhe nga defektet, edhe i kushton vëmendje të madhe këtij aspekti. Me pas zemrën e pastër, me pas zemrën çka, me pas zemrën sinqert në raport me Allahun, edhe në raport me krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Shazëna pi sahabive që thotë, se ja kam dhënë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se gjithmonë kur më fal namazin, gjithmonë kur më jep zakatin, thotë wa nushi ala kulli muslim, edhe kur më ja dash mirën çdo musliman. Çka do të thotë cilëtërsia, do të thotë dashamirësia, pastërtia e zemrës ndaj robërve të Allahut subhanahu wa taala. Pa me pas zemrën e pastër, karshi Allahut edhe karshi njerëzve. Mos më pas ta do të ria, sy faqësi, me pas sinqeritet, mirë po mos më pas ta vetë pëlqim, mos më pas ta mendje madhësi, mos më pas urrëtie, mos më pas zeli e defekte të tjera zemrës të cilat e shkatrojnë vëllezër çka zemrën e njerit. Që ndoshta këto, siç e cekëm në rëndësinë e punëve të zemrës atë në fillim zemrit, në fillim dersit, disa gjunahe vëllezër të zemrës janë më të rënda se sa gjunahet e gjymtyrëve. Kemi cek këto. Ne duhet të pas kujdes vëllezër. Ti mundohet domethënë çka më u bind Allahu subhanahu wa taala me anën tënde të jashtme. Mirë po në zemrën tënde ki bela domethënë çka gjunahet mëdha të mërshme. Jo sinqeriteti ndaj Allahu subhanahu wa taala, mashtrimi, urrëtia ndaj robërve të Allahut, zilia, inati. Sa do të çka rrugë domethënë rruga e Kur'anit, rruga e Sunetit, rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rruga e brezave të parë të Islamit, dhe gjitha këto na i mëson. Mirë po, shkon se kjo rrugë është, thonë dietarët, është sikur ushqimi. Ndërsa mu marr domethënë me kundër përgjigje ndaj grupeve devijuar se kjo është çka thonë është ilaç. Po fillimisht vetë shikoni, duhet me pas çka? Duhet me pas ushqim. Veten tonë duhet me ushqy, mirë po të njëjtën kohë mos me harru çka edhe ilaçe. Mirë po dyja duhet me kanë edhe çka të balancuar. Jo mu marr siç e shohim te disa njerëz vetëm me njanën e me anashkalu çka tjetër, me anashkalu ushqimin e vetes. Ushqimin e zemrës edhe ushqimin e shpirtit. Shta vëllezër, nëse ti
e merr ilaçin në sasi të ushqimit, aq sa han çka ndodh ose çka, mundesh edhe me vdek krejt po. Soma çaj ilaçi është ilaç, mirë po e merr në sasi të madhe, mundet çka me dëmtu. Mundet me dëmtu. Shëndetin tonë ta dëmton, mirë po mundet me çuar edhe drejt vdekjes dhe shkatrimit. Pra dyja vëllezër duhet me kanë balancuar. Feja ruhet me të dyjat. Ruhet përmes kundërpërgjigjes ndaj grupeve devijume, përmes domosdoshmë atyre që kanë shpik në fenë e Allahut, kanë rënë shirk, kanë rënë devijime të mëdha, kështu ruhet tauhidi, kështu ruhet suneti, mirë po ruhet edhe përmes çka? Reformimit edhe korrigjimet veteve tona, gjendjeve tona, zemrave tona, shpirtave tona. Sa të gjitha këto janë të rëndësishme. Edhe gjitha duhet me kanë çka? Në mënyrë të balancuar me shku dyja. E jo me i dhanë përparësi një anës para tjetrës se pastaj ndodhin çdo gjëra që po i shohin vëllezër gjithë. Edhe mbas cilave pastaj po akuzohet padrejtësisht metodologjia e brezave të parë të çka të Islamit. A vëllezër, nëse e shfletojmë Kur'anin, e shfletojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kimi e vrem këto qartë. E vrem qartë, vëllezër se Allahu në Kur'an ju kundërpërgjigjet, bën çka pikpamjeve ndryshme. Megjithatë, në ato kundërpërgjigje vëllezër ka realitetet e imanit dhe besimit, ka edukim. Alla gjitha këto vëllezër duhet me pas parasysh.